dje janë zyrtarizuar kandidaturat dhe kësa anela, unë jam një nga kandidatet përbal dy profesorve të nderuar, meshkuj, si që dhe ju thatë, qëfar si e kësa anela në ndryshim nga dy kandidatet e tjerë. Unë dua të shprej vlerësimin tim maksimal për dy profesorët për eksperiencën e tyre të gjatë akademike, por unë mendoj që kësa anela ndryshim nga dy kandidatet është nën, është femër, dhe unë mendoj që sot ka ardhur epoka e femrave. Mendoj që kësa anela ka energji pozitive, ka energji të reja, dhe ne dim që rreth 80% e stafit fakulteteve të Universitetit Aleksandër Mojsiu janë staf i ri, janë plot energji, janë plot ide, janë plot dëshira për të punuar dhe për të bërë punë të mira. Unë mendoj që kësa anela e do Durrësin, e do Universitetin e Durrësit, është pjesë e qytetit Durrësit dhe mendoj që 24 orë do jetë në dispozicion të universitetit, të studentëve, të kolegëve dhe sigurisht komunitetit. Në fakt, unë sot jam më e vjetra nga eksperienca në Universitetin e Durrësit, që nga dita e themelimit, që nga viti 2006, ka qënë gushti 2006-ës, që unë jam pjesë e Universitetit Aleksandër Mojsiu Durrës. Në sigurisht njëriu kur hynë një garë, edhe pse mund të ketë shumë ide, mund të ketë shumë energji, mund të ketë vizion, bërë një bilancë, pra ku jam unë, ku ndodhem unë në krahasim edhe me kandidaturat e tjera që mund të vinë. Unë mendoj që unë jam një kandidate e cila komunikon me njerëzit, sigurisht që profesorët e nderuar të Universitetit Aleksandër Mojsiu më kanë dhënë mbështetjen, më kanë inkurajuar që unë të kandidoj, dhe sigurisht që unë nuk kandidoj vetëm, unë sigurisht kandidoj së bashku me fakultetin tim fillimisht dhe së bashku me shumë njerëz të cilëve i them faleminderit sot për kurajon që më kanë dhënë. Janë kolegë, por sigurisht janë dhe pjesë e komunitetit Durrësit që mua më kanë mbështetur dhe më kanë dhënë kurajon që të jem pjesë e kësaj gare.